Rikthimi i Tom Doshit në sallën e parlamentit pas afro 4 muajsh munges nuk ka kaluar pa u ndjerë. Deputeti i përjashtuar nga Partia Socialiste ka zgjedhur të ulet në vendin e tij të mëparshëm, por askush nga ish-kolegët e grupit parlamentar nuk i ka qëndruar pranë. Kjo me sa duket ka shkaktuar dhe nervozizëm tek deputeti Qarku të Shkodrës, i cili siç shihet nga këto pamje, i drejtohet deputetit Erjon Braçën me tone të ashpra. Me gjas një inat i akumuluar ky Doshit me Braçën, i cili ka publikuar her pas here qëndrimin e tij sa i takon deputetit Doshi, sipas përjashtimit nga Partia Socialiste, ashtu dhe pas arrestimit të tij për çështjen ku ai akuzonte kryetarin e kuvendit për organizimin e vrasjes së tij dhe deputetit Mihill Fufi. Mësot se Braçën nuk ka qenë i vetmi që është përballur me inatin e Tom Doshit, mësot gjithashtu se në kafenen e parlamentit Doshi të jetë përplasur verbalisht dhe me të tjerë ish-kolegë të grupit të tij parlamentar socialist.